kuptore, e qartë dhe e thellë, duhet të shkëlqejë tërësisht, edhe përmes procesit numërimit, që është pothuajse i mbyllur. Presim me durim edhe rezultatin përfundimtar në Durrës dhe në Tiranë, ku besojmë se në mundësi do kemi një mundësi reale të dy mandateve të tjera. Po përtej numërimit përfundimtar të mandateve, tani është koha për të angazhuar me të njëjtën përgjegjësi, qytetare dhe ligjore, në numërimin e votave për kandidatët. Vullneti shqiptarëve që u shpreh përmes votës dhe angazhimit maksimal për 25 prillin duhet respektuar deri në fund me të gjithë shenjtësinë në vetë. Asnjë votë e asnjë kandidati, qoftë ai socialist apo demokrat, nuk mund, nuk duhet dhe nuk do të lejohet të tjetërsohet. Në emër të Partisë Socialiste dhe të kryetarit Edi Rama, dua të bëj të qartë sa më poshtë. Së pari, faleminderit me shumë respekt për gjithë numërusit. E këti procesi vendimtar për demokracinë dhe për shoqërinë tonë, po për gjithë angazhimin e deritanishëm. Së dyti, një falënderim shumë të veçantë për numërusit socialist, që pa u lodhur kanë punuar me respekt të qytetarëve dhe të votës tyre deri më tani. Së treti, pa vënë në dyshim integritetin dhe përkushtimin e mëtejshëm të numëruzve, dua që t'ju kujtoj që çdo çedim, qofta i me qëllim, apo edhe për mungesë vëmendje, që shkakton tjetërsimin e votës dhe ose kalimin e saj nga një kandidat të tjetri, brënda listës e një partije është një krim zjedhor. Kryetari Edi Rama dhe Partia Socialista janë të vendosur që të mos tolerojnë asnjë numërues apo grup numëruesish që me gjasa mund të shkelin ligjin dhe mund të bëhen bashkëpunëtor në një krim të tillë. Ky proces është i Shqipërisë dhe i shqiptarëve dhe askush nuk lejohet që ta dëmtoj shkëlqimin e deritanishëm të procesit me një llosje në transferimit apo tjetërsimit të votës së kandidatëve brenda listave. Ne kemi besim se numërusit janë të gjithë në lartësinë e kësaj prove dhe një proces që deri këtu i ka zbardhur faqen Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve mbar botës. Forca, durim dhe korrektes deri në fund. Ju faleminderit.